Treguar këtë në disa forma. Do të thonë nuk e dalë në televizion. Jo, absolutisht. Pse je sot këtu dhe pse pikrisht tek unë në Libero? Sepse kjo është karvani univerzofilik 7. Dhe karvani univerzofilik 7 është kulmi i këtyre karvane që kanë qenë, por që Zoti i Madh Gjeleshënu ka dasht e ka sjell kështu skenarin. Sepse e kam Zotin dëshmitar që unë e pata thirr në telefon, shpëtimin, ku kam qenë duke i shpalosur ato karvane tjera, dhe i pata thonë që unë jam gati. Edhe pat mbet me telefonu tani ai mu, që kur me dole. Ai kur më ka telefonu mu, unë e kisha marrë sinjalin prej të Madhe Zë, që jo. Kam Zotin dëshmitar që për flasë vërtetë. Pal, për thu që ke pas me shku në emision të shpëtimi. Po, absolutisht. E ke marrë sinjalin që duhet me shku dhe pasta jo? Jo, nuk ku marrë sinjal që duhet me shku. Ku marrë vullnetin tem të pjesërish më të brendshëm, që unë ku më dash vetë. Madje ka qenë kjo dite a dyte mujtë shetë Ramazanit që i ka kalu. Edhe? Qa ndodhi? Unë ku më dash të deshan dite në dytë mujtë shetë Ramazanit me dalë për me shpalos. Edhe kjo është sinjal nga Zotë. Edhe kjo nuk është rastësi. Unë dësha për me shenë si përfaqe karvanin univerzofilik 7. Por, sinqerisht nuk është... Unë me këtu... Ta shqarojmë natë, shkojmë detaje. Për mos të një... Për mos, po. Ke mendu ose ke dasht me shku në emision të shpëtimi dhe të kardë sinjali që nuk bën me shku. Si të erdhja i sinjal? Kushtë asodhi? Zotë i ka mundësi me komuniku me disa ropë të vetë. Po i quj ropë sepse ropë është ndërë, sepse njeri, nëse më lënë e këto të thëmë, sepse për të mos u kapë tek etimologjia fjallis. Oke. Njeri gjithësësi në këtë univers është ropë. Oso është ropë i epsheve të veta, ropë i qefeve të veta, ropë i tekave të veta, oso është ropë i Zotit. Ai që i botë ropë i qefeve të veta, ai botë, ai shkatrot në një farë mënyre. Kështu që, unë kisha dëshirë, ta precizuja të, që karvani univerzofilik 7 në ditën e dytë mujtë qëhet Ramazanit të realizoj. Edhe unë e thire i thashtë jëmë gati për të 7. Edhe ai më thire në telefon pas disa dite, po unë e kësha marë sinjalin, ta një afrojmë kësaj. Sot i ka mundësi me komuniku me disa ropë të vetë, me disa njërës të zxedhur, për mes ëndrave 1, për mes engjive 2, dhe për mes frymzimeve 3, dhe për mes disa gjuve të cilat nuk kuptohen për pa u përjetu ato. Si komunikon me ty? Me mu, sinqerisht, një kom përjetu gjitha këto. Me gjitha? Gjitha, absolutisht gjitha, e që edhe ato për mes engjive, e kom përjetu, edhe për mes frymzimit, e kom përjetu, edhe për mes ëndrave, e kom përjetu, edhe kom përjetu disa gjëra të cilat nuk i tregoj në asë një mënyrë, derit vdes në këtë dinja. Shkëm të rëfimit, pas ta i the shpëtimit që nuk po shkon. Si ju arsjetove? A im thirin telefon, dhe unë i thash që nuk po më lejohet. Madje kërë e këmë të thonë këto, publikisht. Jo, e kuptoj, sepse paka shumë ka pas, e ka nuhat të vërtetën time. Qysh ma herët, sepse kemi qenë rjedha të karvanë. E ta shqe ka artë unë, a gjelozonaj? Nuk gjelozon.